Një prej figurave më të spikatur të baletit, Albert Janku, është ndarë nga jeta pak ditë më parë, në moshën 83 vjeçare. Janku, mjeshtër i madh i baletit, është një ndër solistët e parë të baletit shqiptar, i cili ka zënë një vend të rëndësishëm deri në jetën artistike dhe në skenën e teatrit të operas dhe baletit. Karrierën e nisi në vitin 1955 si kërcimtare si solist i baletit dhe për 40 vite me radh i dhuroi skenës shqiptare me 10 role. Koreografi Arjan Sukniqi ndan me ne këshillat, kritikat dhe çdo moment shënjues që e lidh me të madhin Albert Janku. Përshëndetje Arjan, kënaqësi të kemi në Mirëmëngjes Shqipëri. Përshëndetje. Si e kujtoni balerinin e mirënjohur Albert Janku në skenë dhe jo vetëm? Profesor Berti, një pasionant i jashtëzakonshëm për baletin. Një balerin fantastik. Unë pak e kam arritë si ta shikoj direkt dhe shumë i vogël, sepse sigurisht mosha, por ditë them dhe nga dokumentarët që kam parë dhe nga çka kam lexuar dhe çfarë kam dëgjuar, ai ka qenë nga shtyllat kryesore të baletit shqiptar. Një bashkëpunëtor i jashtëzakonshëm një herë me kolozët e baletit shqiptar, me Parajot Kanaçin, me Agronalijen, me Gzim Kacelin, me Ingjë Tërshanën, e plot të tjerë të kompozitorëve të baletit shqiptar. Albert Janku është një nga pikat kyçe të baletit shqiptar. E them këto me përgjegjësi të plot, pasi në çfaqet ku ai ka qenë pjesëtar, ishte pika kyçe e një çfaqe të tërë. Nëse ti shikoj Albert Jankun dhe po e marr përgjegjësisht kështu, për shkak nëse ti kishe lexuar për shkak bitë e peshkatarit ose e kishe parë dhe në teatr apo në film apo kudo tjetër, ti kur në momentin që Albert Janku ishte në skenë, ishte pika kur zbërthehej e gjithë tyti, e gjithë kuptimi ose mesazhi i veprës. Pra, çdo kush ku shifte gestikulacionin dhe kërcimin e Albert Jankut dhe ai kuptonte sikur do të kuptonte në pavedije sikur po dëgjonte një narracion real në një teatr. Albert Janku është simbol, do ngelet në pa diskutim në baletin shqiptar. Ai ka realizuar role të jashtëzakonshme. Për shembull, ka filluar që me dhe më përpara me baletet tuaj, ajo Fadet, ajo Zhurale dhe të tjera, por ai do ngelet për historinë e baletit kombëtar si Bektash Aga i famshëm, ke baleti Halili dhe Ajria, ose për shumë figura e papërsëritshme, ajo që vërtet si thosh i dha startin ose i dha finishin e madh të pjekurisë artistike, siç është Don Marku ose Prifti i famshëm kë baleti Cuca Amaleve. Pjesëtar në shumë vepra, ajo tek baleti Lola, tek Francesca Darimini, tek Arthysi, tek Detashmenti Kuqi Grave, plot balede, do të thonë ku aq balede sa janë vënë deri në vitet 90, gjithkund ka qenë dhe në dy pozicione, ka qenë në pozicionin e balet maestrit, i cili merrte trupun, punonte ushtrimet, merrte pastaj në krahat koreografëve, çfarë krijonin koreografët dhe ky merrte i sistemonte, do të thonë një rend pune që punohet gjithkund. Një kritik i jashtëzakonshëm i baletit. Albert Janku është bashkëpunëtor, jo pa qëllim, thashmë përpara, i këtyre kolozëve të koreografisë shqiptare, sepse ato nuk ishin burra të pamundur, burra të kulturuar, Agronalia, Panajot Kanaçi, Gzim Kacelin. E merrnin sepse nuk donin, siç është rëndom, që sa bukur e ke bërë këto, kështu. Jo, nuk kishte lidhje, nuk bënte kompromis me këtë zanat. Ai ishte një pjesë që perceptimin që ndjente, ndoshta ajo gjithmonë kishte drejt, por perceptimin të paktën të rishte vëmendjen ke krijuesit, që ndoshta mund ashtu. Por tek një krijues, nëse ti i jep një alternativë, gjithmonë del një alternativë tretë dhe ndoshta përmirësohet gjëja që bëhet. Shkruan dhe bukur për balet nga të vetmit, që shkruan dhe për historinë, monografira të ndryshme, bën një monografi për Panajot Kanaçi, po fantastike që ti ta lexosh atë për shumë. Ngjeresh në një histori, thua, domethënë ky edhe balerin,
dhe një shkrimtar kështu dhe kaq emocional, domethënë përzierje, një përzierje e cila natyrshëm në I qëndronte bukur këtij personazhi. Profesor Berti, një dashamirës shumë I madh për brezin e ri. Unë kam punuar, kam pasur fatin në dy baletë që e kam pasur, e kam marrë më shumë si konsulent. Dhe tek ëndra e një nate vere, për shumë ai vinte që në mëngjes dhe pas një kohë shkëputi, se për shumë kohë qëndroj në Amerikë, pas një kohë shkëputi ai u kthye dhe kur erdhi në teatr, sikur filloi të rinoi dhe thoshte sa herë që Arjan, po vi me shumë dëshirë, nuk e di, po se kishte një problem me këmbën, po më duket herë pas here, po më duhet as bastoni. Domethënë, ishte një, nuk di, nuk mund të, ai thoshte gjithmonë kush vallëzon jeton. Domethënë, ai kishte formulën e vet dhe jo pa të drejtë. Po nëse I kthehem disa kohë më mbrapa, kur unë kam qenë në shkollën e baletit, si drejtori I shkollës së baletit, unë e pata marr për një arsye, sepse ky ishte një nga njohësit më të mirë të repertorit që kishte bërë të baletit që nga krijimi I baletit e deri në vazhdim. Dhe pse jo, ato studentë ato nxënës të njeheshin me këtë repertor, sepse në fundit është një repertor I lavdishëm. Duhet kuptojmë diçka, Shqipëria pas luftës disa çingje ka pas I kërcenin asnjë traditë vallëzimi, ato Napoleon, ato Lekë, ato histori, ato influencat e ndryshme turke, arabe, dhe u krijua një identitet në baletin shqiptar. Është një art i cili u krijua aristas dhe eci aq shpejt sa në historinë e artit shqiptar, baleti është në avangard. Ne krijuam një shkollë të mirë, e cila kjo shkollë po funksionon, ndoshta jo me ato ritme tani, po krijuam një shkollë të mirë dhe me hapjen e kufive nuk duhet të harrojmë që u eksportuan shumë nxënës që kishin mbaruar në atë shkollë dhe sot janë solistat parë në shumë vende të Evropës, po desh edhe në Amerikë, edhe në Australi. Pra Arjan, profesori nuk u ndal në asnjë moment duke u interesuar për baletin në vend. Këto janë njerëz nuk di ç'të them. Po njerëz që me që edhe sa e rri dhe mendoj të them, sigurisht vetëm me tillë njerëz mund të kishte këtë rezultat baleti që ka pasur dhe ka qëndruar në avangard. Ky ishte nga njerëzit, nga pjesa që bashkërisht kontribuan që dhe egoista në kuptimin e mirë të fjalës që t'i bënin hije të gjithë arteve të tjera në Shqipëri. Pa diskutim dhe nëse krahasohesh dhe me zhvillimet e baletit në përvendet tjera këto rrotullës kishte problem, po dhe më gjatë ka pas nivele shumë të larta në të baletit shqiptare. Cila është këshilla më e vyer që ju ka dhënë që do t'ju mbesi gjatë në mendje? Më thoshte, "Arja, po ti do të luftosh, se ti je aty luftara, lufto." Ka kish kuptime ka ato që drejtoj sot apo që ka drejtu dje, po lufto, se ato dhe ato do bine, se dhe ato e du një gjën e mirë. Gjithmonë mos u dorzo dhe më kur mos u dorzo. Shiko, a i edhe në momentet dhe funda e ka një nga episodet, dhe më të pandetë thamë që është këshu, në momentet që po që ishte smurë që era ajo shemia, bas dy ditër ose le themi në prak të largimit nga kjo botë, ju afru nuk njifte njëri, ju afru e Bia Ana, atë e ka dritë dhe syve. Fantastik, një vajzë fantastike, edukuar, e shkolluar. Dhe më dhënë, një krijesë e një familje qytetare 100% tiranase. Dhe I mori dorën, sepse njërën dorën nuk ja mori, dhe më thonë ajo ishe mia dhe tjetërën, dhe I bëri lëvizje dhe para dhe baletit, ja mori, ja rotulloj dorën, ja pothi, ja qonë të anash, ja qonë, dhe më thonë gjithmonë atë subkonsciencën që I kështë të lëndë, aj që vëndë se I kështë të lëndë së mundja, këj mori dhe valzoj për herë fullit me të pijën. Do t'i mungoj baletit, pa diskutim. Ja, faleminderit shumë për këtë intervistë dhe këto fjalë, kaq të sinqerta nga ana juaj. Falenderoj shumë dhe bravo. Televizionit. Bravo emisionit tuaj që vazhdimisht e shikoj që I merrni gjithë këto personalitete dhe shtoni kujtesën për të treguar që Shqipëria nuk fillon nga viti 0, por ka 10 dekada, disa dekada që kontribon për zhvillimin e kësaj shoqërie.